Ebe doğru. Ebe'nin babası doğru. Allah
Oh,
Dersa,
donator cu 36 de milioane, nu vrie un vrie donator, ci lima nga donatorul nga pëqire 7 milioane euro. Dorimi i industriale nga donatorul nga pëqire 7.800 euro. Dorimi nga donatorul turshë për kaligrafi, që ju në shqipë nga në përbohë dhe përbet, 8.000 euro. Gjiste shumë 22.800 euro. Do thotë, donatorul 75.000, 22.800, 97.800 euro janë nga donatorul të jashtë. Tani, duhet të tregojmë se sa vite ne kemi harxhuar dhe sa vite ne kemi që disponon ata. Të hyrat ne kemi 220.162.000 euro, 22.200 franka, 33.370 dollar, 321.340 dinar. Të dalë, do të thotë që kemi paguar gjithë pagesa deri natë, por kemi edhe disa pagesa që mjetet ne disponon me çfarë fare. 235.234.000 euro janë bashkuar dhe jam një. Dërsa arka disponon 5.723 euro, 50 franka, 5.200 dolar dhe 82.800 denar. Kjo ishte një të përket raporti financiar që ne e nda këtë disponon. I falendes për të mirë. Kurse ta ditë fëtojnë, profesor doktor Ismail Rahmini, përshëndes të anishtë. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Të ndërruar dhe sëtarë, unë nuk disponoj me shifra se ati kanë pakurjerit në një bashkëpolisi në këtu. Në këtua të them si po e nga jetë në Kur'an i Kërimin i cili thot jo me jo më rrën me uma për të me gjitha. Në me thanë ditën apo dita kur vjen të dhe shikon njeri se qka ka punuar duha. Andaj njeri për i shesh se duha qka ka punuar, atëherë shifra të dojë se ti e poshtë. Vërtet është bërë një me kulli e madhe shumë, është bërë një investim madhështor për sykse. Investimet në rrugë të hajët, investimet në rrugë të rejtë, investimet në rrugë fetare, bekontare, cime në një mundje, ato e fenari e historisë. Andaj e këtë rast, unë i përshëndes të qimë të kanishëm këtu. E përshëndes po pështu stafin punus që e qume Këshilli Qadis, i cili s'diti as natën as ditën, pëshoj për të silë, për projekt, të përëndis, me të qendje të cilë një unë sot e shqipë. Ky staf punus të cilë në kërësonte me gjithë Jusufi, një të rosh e ri, i lidhi brezën. Brezët e prindërve tamë, edhe brezit tonë. Ky ishte një ideje i madhe, për të, për stafin që punoj, po edhe për gjithë. Në këtë rast, po ashtu e përndroj shumë të gjithë ata që participuan, që kjo që a mi iso të duke, kështu si që shqipë ju. E përndroj shumë donatorit nga Turqia, i cili nuk përse u fare që të investoj në këtë qami dhe me u afan të përdetën, këtu është ai Islami që s'ka harta topografi, nuk ka geografi. Këtu është Islami që do
in qui. Ky është Islami i përgjithshëm, që aty ku në fund, aty do të dalë në ndihmë. Me këtë rast, po kështu duhet të falenderoj shumë kolegun tim, profesor Dr. Mohamed Arruçi, i cili e vërtet në koordinata të përhershme me këshillën e xhamisë dhe me shumë këshilla tjera, miqë e kolegë, nuk a kitë pushoj asë nata në zdinën për ta rritë, për ta rritë qabinat në gjenjë. Me këtë rast, zotdoje të haroj në kështu në disa mundit Arruçi, të vlajnë Mohamed Arruçi, i cilë të një është marë Ahmedi, cilë që i pari, cilë i hyri në këtë vendë dhe bëri i qizimin e parë, bëri e dhe vlerësimet e parë, që kjo xhamije më tjetë ishte nevojë për ndihmë, edhe kësa xhamije do të ndihmojë. Urime, edhe dëshiroj që nga ky vend gjithmonë të adhurohet për ndihmë. Uroj që nga ky vend gjithmonë të arsatoj paqe, me kuptim, arsimim, me dije e artë. Faleminderit shumë. Këtoj imamit dhe të tjetër të komunës së Ajazit, Mulla Ali Shehu, të merë fjallë. Të talentalin i
designezi doar a te comanda, a te putare, ce că la lume, n-a tu familie, repatrezi. Dacă te iau de asta și vin să ardele toan. El în el, că se învește practicii, musafirul, vede să ne repartii comandantii legenda, comandantii să facă ale acestei, ce clicem cu părinte fie lui, între cei, eu vedem rețe pe toată, fără de cei, el în tără, rețe, sătară, fără să fie de aia. Clicem cu așa, părinte, părinte, tot ce ai părinte, fie lui. Am înțeles că vă dorim și pe urmă. Vă salam, alaikum, alaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Inna ma ya'muru bil 'adli wal-ihsani wa ita'i
de post în cetere, de cheturile namazii de iată în zecate, de sățile nu chiar tremur ascuns pe retoare. A ta, va se răfie în lucru, pe rugă în lucru de ei. Ida și eu, Muhammed al Islami, tot, men bena ale tari me sqilem ben Allah ve u bejkëm të gjenne. A i cili për një pastor dhe jemë në Zofje, për të të pot, Zofja ti për gërin një që të ti me gjenne. Qëndrimi i fejës tonë, i pastër një një civilizim modern, me kuptimin që ka sot, ose në një fatë, një fejë pastër dhe të pavarë të kokëve shqiptarë, ashtu si që kemi përfituruar, nuk mund të mendohet i shkutur nga ditje historike, i kauzale me popullësit muslimane që jeton të tu, dhe përbën për tjetën për muaste të popullësit së shaj si dhe me isamë. Me këtë, nuk e kam fjale dhe të më përrolin për caktues për shkillinit eventual, të një shtërë një jarë e qëtë të kohëve të fundit, veçanërisht të periudës së tradicionit asyqruaj për demokratinë. Të gjithë e dinë se feja dhe xhamia në vendin tonë i ka hedhur fatat e saj pozitive edhe në periudat më të rënda, madje që ka jetuar populli ynë në vendin tjetër. Dhe tani dua t'i bëj së vendin tonë dhe Ballkanit me shtrejën e Mehmet Akif Efsojti, birit të Mehmet Akif Efendiut, shqiptar nga feja dhe autorit të himnit të pavarësisë së Turqisë bashkohore, që është edhe himni kombëtar i Republikës Turke. E kush nuk bëhet të libër këtë para e së ka. Dëshmosh për te, po të shtrydër që nga kjo të të. Edhe në me marë Allahu jetën të dashurit një qkam, të mos me tërë të ndarë ka vatani im në këtë bon. Vetëm për një gjë të lutë e shpirti im o Zot me shpres, në gjoks të këti tempullit dora e huje të mos prej. Këto e sane me dëshmime tyre në temel të fes, mbi tokën e ato të të njëhojnë për jetë. Ajo, shka e bën vendin tonë geografikisht vend musliman, dhe kje shëndëron këtë geografi në një dua të kulturë, dhe identitetit të përbashkët, është kombësia shqiptare muslimane, që jeton këtu si popullsi vendase, si dhe bashkëtesa historike dhe gjitha popullsive muslimane me popullsit e tjera në Makedoninë. Formimi historik i pasenit kulturor dhe civil të Makedonisë nuk mund të mendohet i pavarur nga marrëdhënia me kulturën dhe civilizimin e saj. Ndërkaq, ta reduktosh këtë histori dialektike në luftë për shpërndim politik dhe fetar, si nga këndvështrimi i Makedonisë, ashtu dhe i marrëdhënieve Makedonia e Evropë, do të thotë ta lexosh historinë në mënyrë të mëndshme. Të nderuar miq, xhamia është ndoshta rruga më me ndikim të mënyrat e përdorura nga njerëzit për të shtrehur ndjenjat fetare dhe mendimet e tyre të pastra. Xhamia i reflekton në barket e ezanit, gjendja të mendimet e veta, her duke qarë e përtitur, her duke u revoltuar, e her me mendimi për të gjetur në kështë kushëllit në to. Çdo herë, xhamia ka thënë me zë të rrapë të vërtetën, të cilën ka ndashur t'ia humbi popullit të tij. Hoxha e vërtet, me ndjenja kombëtare të forta dhe ardhëdashës, i cili është dobatur për të bërë zërin i popullit shqiptar dhe muslimanëve të Ballkanit të dëgjojë gjithë bota, ka treguar stërv për të bërë popullin të dëgjojë zërin e ndjenjes fetare dhe kombëtare. Me hum, sa i në tërdi Najdeni, Tigrani, është shembulli më i mirë të historisë tonë fetare dhe kombëtare të vetë. Gjithashtu, me këtë rast, uroj vëllezërit tonë në Zajas, me shokët dhe xhamatin e fshatit, për kontributin e tyre për përgatitjen e xhamit, ku së bashku e manifestojmë sot inaugurimin. Përgëzoj për këto organizim kryetar të xhamisë dhe shokët e tij, duke i uruar për sukseset të tjera edhe më të mëdha. Edhe më në fund,
sot dëshirojmë të cilat janë kështu për solemnitetin ton, shumë të dashur në zajasë. Flamuri i kuq është simboli i lirisë të popullit tim. Horizontin e vendit tim do ta mbush me ndriçim. O Zot i madh, ti mbroje popullin dhe vatanin tim. Amin. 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 Și am dat contribut la
shumë, por posa që të shumë të kërras të kretarit të partijit demokratik, partijis të dëris të të fjallë i Ahmetit, po ashtu shkaktar që ka qenë, shkaktarit kërë që e përgjësor për këtë Rahmetiu, Nizan Maruqi që zorkesh të dhe të nga me qenë në kërëmi. Pega për e kanë të zinë të shtëtuar për shumë. Bir hayra delalet eden, yani bir hayrın yapılmasına yardımcı olan, vesile olan o hayrı yapan gibidir. Bu camiye de uzaktan ya da yakından bir tuğla koyarak dahi olsa katkısı bulunan herkes bu camiyi yapanlar sınıfındadır. Velev ki sadece gönlüyle severek destek olması bile kanaatimce aynı sınıftandır. Po ashtu dhe fjallën e gamet, kanë shanë që po atë shkaktar për kështë të mund të mirë, logaritë se njënë zbut që e kalët, pa pun edhe shkesër që zotit të në shkete të gjithë në edhe që jemi menur në të dhe. Büyük zatlardan birisinin bir sözü vardır. Allah'ın yanında nerede olduğunu, Allah'ın yanındaki yerinin ne olduğunu merak ediyorsan, seni nerede kullandığına bak derler. İşte camide bulunmak ve caminin yapımlarında bulunmak da Allah bizi bu işlerde kullanıyor diye düşünüyorum ve buna çok teşekkür ediyorum. Aşkı fiyatı diye personelin dediği tırnağını diye dağıt, kaptın sezon tadı işte dediğin betreyse kuyuye, kuçindir, ayıya altı zorluk, şiçöyse kuyuye kurdanın betreyse. Ku e hargjon me të pot dhe vetën, kuptur e këtu faktisht sotin e të të në gjami, u të rësivjeni marrë në sotit. Türkiye'de bir atasözü vardır, çok sevdiğim. Onunla bitirmek istedim. Güzel bir dua etmek istediğimiz zaman çevremizdekilere, Allah seni hayırlarla karıştırsın, hayırlara karıştırsın deriz. Ben de derim ki, Allah sizleri ve bizleri daima hayırlarda, hayırlara karıştırsın, hayırlarda olmamızı nasip etsin ve bizi kendisine has, halis, muhlis, gerçek kul olanlardan eylesin. Şimdi fiyatı popüleri kurulurken, Robert Bennett Artiş Kurtan Tmir'in etiyetleri, Zotit, përgjësimin atë kontë, të përshetoj me të mira, edhe besoj që edhe ne jemi sot të përshetun për shumë me të mira që jemi të dhërën në qamë të mërë. Her şey için çok teşekkür ederim. Halep Deli Çum. Se Zoti nuk mund të jetë, aq që të mirëmbajë dhe të
dalet nga xhamia në lëvizje për të kuareza e të parëve ta, e prindërve ta, dhe bisedova me bashkëta ta, të ndërtuar. Por në këta femire, një xhami të fortë që të rezistojë shekujve. Me një fjalë, desha që t'ju ha forcë dhe guxim, se aty ku është një jetë i mirë, nuk ka se si të mos ketë fitore dhe suksese. Dhe këta njerëz që dua t'ju përshëndes, këshillin e xhamisë, vërtet, i hynë me zemrë, të mirë, me jetë, të mirë, sepse, kur është një jetë i mirë, ka një dalje të dhe vlezër, miqë, shohë që do njëmojë, si që janë vlezër kanë nga Turqia, që u solidarizohet, por në qovë se ne do të merrim guxim dhe iniciativë, sigurisht që edhe ka nuk do të kishën kujdes që të ndihmon për një tempo të tij. Me këtë rast, dua të falenderoj prezencën e ministrave, e kryeministrit, dhe kryeministrit, që na kanë nderuar në këtë solemnitet. Që vërtet për ne është një kënaqësi, jashtëzakonisht e madhe, sepse mbi ato temele edhe një temel të fortë, dhe mbase tu vlen të përmande gjeneratat e reja që ndrojnë mbi supe e gjeneratave të vjetra. Dhe mendoj që kjo objekt, kjo temë, kjo fajtore, që ne e sot për hapim, do të rezistoj edhe shenjëve, sepse materiali është punuar me përpushtim, po edhe bukuri, vërtet më fitë se ka që vërtet nashëm nga këto punime që janë zhvilluar brenda paltores. Dhe uroj në fund që pas çdo vakti këtu njerëzit të dalin më të bekuar në shkëtrisht, njerëzit të dalin më të bekuar njerëzisht, sepse vetëm në fletati shpirtërore e njerëzore mund të ecim përpara. Uroj që nga këto faktore njerëzit të dalin me bindje të fuqishme që duhet të jenë në shërbim të njerëzimit, në shërbim të së mirës, të mos mendojmë keq, se e mira ma e madhe është mos mendojmë keq. Njeriu që së mendojmë keq, asnjëherë nuk bën edhe punën të qinë. Faleminderit dhe urime, zime, fat e begati shpirtërore. Tani fëtoj kretarin e këshili për të timin e Gjavisi Ode, me që Jusufit në dalë falenderime të dhurat. Soj kretarë në Bashkimi Demokratik për Integrim, Zotëria Jakek, të shëtëmarë të këndërinë. Nëse ju këshilli i Gjamis keni vjerësuar që sa të pak në kam kontribuar për endere. Në përësit
e këto edhe për vetëllin e në vedru për zotri moment e lusin që të fjartë me tabi që të jetë me këtë dratë. Profesorii ne rog,
Ismail Ahmed zice, da, mi-a trebuit să-i metă de la gata cu moartea lui Pasu, vați de miște ca în zonă. Unë e kam bashkosh, në një mukë është vetë një, për parinderi shumë. Kurse, për parinderime të rrata tjera për shkak që të mosë nëmatë në borë, të është përndajnë pas manifestimit. Parinderime do të kemë edhe këshilluri, kretarë me që gjusufi, jesë në vejtu, bajram zemë, da u dati, Ahmet Adeli, Dino Shemini, Ismail Dihani, Abdullah Ismail, Recep Ramadani, Fahir Hasani, Fahir Yusufi, Vazdan Mazlan Ramazani, Miftah Shezai ve Yusuf Bayrami. Thank you.
Allah, Allah,
Yeah.
السلام عليكم ورحمة الله.